Gjykata e posaçme ka shpallur të pafajshme komisioneren e vetingut Etleda Çiftja, për të cilën spa kërkoi një vit burg për deklarim të rrem dhe fshehje pasurie. Komisioneria e vetingut nuk ka falsifikuar dokumente dhe nuk ka refuzuar apo tentuar të fshehë pasurinë, thuhet në vendimin e gjykatës. Spa kërkoi dënimin me një vit burg të konvertuar me shërbim prove 2 vite prantare në KPK-s. Mbi çiftin rëndonin akuzat deklarimi rrem dhe falsifikim në formë përdorimi. Etleda Çiftja vijoi të jap vendime si trup gjykuese e KPK-s, edhe pse spaku kërkoi pezullimin e saj nga detyra pasi konsideroi përgjegjëse për falsifikim. Pamfleti prej kohësh ka nxjerrë me detaje se si antarja e KPK-s falsifikoi kontratat, mashtroi bankën dhe ildhë DKP-in me deklarata të rreme pasurie. Deklarimi i rrem është kryer nga Çiftja në komisionet e përzgjedhjes së saj për një pozicion në komisionin e pavarur të kualifikimit. Çiftja është antarja e tretë që është vënë në hetim nga SPAK. Sipas këtij fundit, kontrata reale ishte 300.000 lekë dhe pasi e falsifikoi duke ruajtur të njëjtat ekstraktet, kontratës reale e bëri 50.000 euro. Gjithashtu, Çiftja paraqiti dy vërtetime pune në vitin 2006, por realisht nuk ka punuar tek ato kompani dhe nuk ka paguar sigurime shoqërore. Çiftja akuzohet se ka bërë deklarim të rrem për blerjen e apartamentit banimit të dy parcelave tokë, mënyrën e fitimit pronësisë për dy sipërfaqet e tokave, si dhe në lidhje me qëllimin e marrjes së një kredie. Pas daljes nga seansa gjyqësore, Çiftja u shpreh se asnjëherë nuk ka pasur probleme me pasurinë e saj. Sigurisht një gënjeshtër e madhe. Sipas saj, SPAK ka bërë punën dhe gjykata vendosi drejtësi. Madje Çiftja shkon edhe më tej duke e përdorur vettingun dhe reformën në drejtësi për të mbuluar zullumet e saj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.